Dhuna në familje, problemet ekonomike, emigracioni janë disa nga çështjet kryesore që ka rritur numrin e divorceve pranë gjykatës së shkallës parë të rrethit gjyqësor të Fierit. Kjo gjë faktohet zyrtarisht nga gjykata e shkallës parë të rrethit gjyqësor të Fierit, nga avokatët që ndjekin këto çështje, por dhe nga psikologët që merren me trajtimin e fëmijëve që ngelen me trauma nga divorcet në familje. Qen tabu e meshkujve për të hapur një padit civile, por me kalimin e kohës, për shkak të ndërgjegjësimit, për shkak të shumë shoqatave që kanë vepruar në Shqipëri për barazinë gjinore, tani mendoj se nuk ka më tabu që kjo bëhet vetëm nga meshkut, por edhe gratë kanë filluar ndjeshëm do më thëmë të bëjmë vetë pa di ndaj për zgjidhje martese dhe për kujdesari. Zakonisht këto zgjidhje martese janë bërë për efekt konflikteve të vazhdueshme dhe dhunës në familje, kryesisht ndaj bashkëshorteve, por një shkak tjetër i zgjidhjes martesës është edhe kushtet ekonomike, pasi kanë qenë kushtet e vështira ekonomike detyrimisht sjellin konflikt në familje dhe divorc. Shkak tjetër i zgjidhjes martesës është edhe që është kjo një shkak shqetësues, është fakti se për të siguruar të ardhura, nuk vetë gjithë familja në emigracion, por vetëm zakonisht bashkëshorti dhe qëndrimi i gjatë në emigrim pas sjell të bashkëtesën e përditshme që është një nevojë domosdoshme një lidhje martesore, ka sjell konflikte, humbje të respektit njëri tjetrit dhe ky është një shkak për zgjidhjen e martesës. Shkaqet të tradhtisë bashkëshortore janë shumë të pakta dhe nuk sillen në gjykat. Sipas jush, sa ndikojnë divorcet tek fëmijët? Tani që divorcet ndikojnë në zhvillimin emocional, në zhvillimin arsimor, në zhvillimin intelektual të një fëmije është e pa diskutushme. Pasi familja është ajo bërthama ku fëmijit marin që në mosht e herët, marin edukatën, marin atë harmonin bashkëshortore dhe nuk diskutohet që një familje bashkuar e bën fëmijën më të fort, e bën fëmijën më të përgjegjshëm dhe emocionalisht më të lumtur. Por ka dhe një gjë që nëse kjo familje, domethënë çifti, nuk sill, domethënë fillojnë edhe shfaqin sjellje jo të drejta, dhunë, grindje të vazhdueshme, dhe kjo është një stres për fëmijët. Për mua më mirë një divorc nëse ka shërë të vazhdueshëm familje, edhe kjo sjell një traumë te fëmia. Dhe për mua është më mirë një zgjidhje martese sesa një mbajtje të një familje gjithmonë me sherrë në sy të fëmijëve.